Kryetari i partisë Opsioni Qytetar për Maqedoninë, Stefče Jakimovski, kërkon që liderët e dy partive më të mëdha, VMRO-DPMNE dhe BDI, të reagojnë me kohë që të nxjerrin vendin nga kriza, pasi që sipas tij, ato kanë legitimitetin e qytetarëve. Në të kundërt, vendi për të mos u gjendur në një çorsokak duhet të gjendet një zgjidhje. Non iznenadova. Por na befasojnë dy figura kyçe të politikës qeverisëse, që janë Gruevski dhe Ahmeti. Zotërin, merreni përgjegjësinë për të cilën jeni të zgjedhur nga qytetarët. E keni shumicën parlamentare dhe sjellni zgjidhje me të cilën do të kalojmë këtë situatë skizofrenike. Ose të ke zgjedhje më 24 prill ose shtyrje të zgjedhjeve, siç e kërkon Zoran Zaev për prillin e 2018-s. Kjo nuk kupton anulimin e marrëveshjes së përzhinës. A e thot se që nga fillimi e ka parë me skepticizëm marrëveshjen e përgjinës. Jakimovski mëtej nënvizoi se koalicioni qeverisës i kryesuar nga VMRO-DPMNE për të tejkaluar krizën krijoi prokurorinë speciale, pranoi ministra nga opozita dhe në fund u ofrua dërheqja kryeministrit, ku sipas tij nuk janë të befasuar nga LSDM-ja, e cila është parti që krijon kriza dhe ekziston në bazë të tyre. Nga ana tjetër, Partia Liberal Demokrate përmes një komunikate bëri thirrje për shtyrje të zgjedhjeve, për shkak siç thuhet qasjes jo serioze të partive në pushtet dhe implementimit të marrëveshjes së përzhinës. Sipas tij, marrëveshja nuk është e vdekur, por ajo që mund të konkludohet nga situata momentale në vend është se shtyrja e zgjedhjeve është e pashmangshme. Liberal Demokratët propozojnë që zgjedhjet të mbahen në fillim të qershorit. I ftojmë katër partitë nënshkruese të marrëveshjes që sa më shpejt të ulen në tryezën e bisedimeve dhe të zgjidhin çështjet e mbetura, ato për media dhe për listën zgjedhore. Asnjëra prej katër partive nuk duhet t'i alejoj vetës t'a minoj marrëveshjen e përzhinës dhe t'a vënë në pikpyetje terminin e ri për mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare në fillim të qershorit. Ndërkohë për shtyrjen e zgjedhjeve janë deklaruar edhe rreth 70 organizata jo qeveritare, të cilat gjatë kësaj jave këtë kërkesë ja drejtuan edhe Eurokomisarit për zgjerim Johannes Hahn. For your country, for a European perspective.